Rreshtet e ditëve të fundit janë shoqëruar me përmbytje në Durres, veçanërisht në zonat periferike. Banorët gjatë dimrit I shoqëron prania e ujit në banesa, ndërsa gjatë verës erë rënd, si pasojë ndotjes mjedisore. Problemi 30 vjeçari I derdhjes ujërave të ndotura në kanalet e hapura në zonën e ish Kënetës, Shkozetit dhe Porto-Romanos është në fokus të projektit qytetarët aktorë dhe faktorë në vendimarrjen lokale, që po zbatohet nga qendra Durrsi Aktiv, e mbështetur dhe financuar nga Lëvizja Albania. Në këtë kuadër, leçuese e projektit Fiona Didollari thotë për azrianet se banorët e këtyre zonave, megjithëse janë taksa pagues të rregullt, nuk marrin shërbimet e kërkuara nga autoriteti vendor. Pavarësisht se gjendja është kritike, institucionet heshtin përballë situatës së krijuar. Një nga zonat për problematike, çështje edhe mjedisore, ndotjes mjedisore, është kanali I cili përshkon zonat e Shkozetit, ish Kënetës dhe gjithashtu Porto-Romanos. Ky është një kanal problematik, duke qenë se për shumë vite është lënë në harrez dhe është një gangrenë e cila shtohet për banorët e zonës, por e cila në një mënyrë ose një tjetër ndikon dhe banorët e qytetit tonë. Përgjatë periudhës së rreshjeve, kjo është një zonë e cila përmbytet, një zonë e cila është shumë problematike për banorët, por duhet kemi parasysh që është një zonë e cila ndikon me derdhjet që ka në det, edhe banorët e Durrësit, sepse ndot detin pra që lag brigjet e qytetit. Një gjë që duhet kemi parasysh është që kjo zonë është diskriminuar, duke qenë se qytetarët paguajnë taksat, të cilat janë për shërbimet që duhet merren, si ajo e gjelbërimit, e pastrimit, etj. Dhe qytetarët nuk I përfitojnë këto lloj shërbimesh dhe ky është një diskriminim nga ana institucioneve përkatëse. Leçuese e projektit Fiona Dinollari shpjegon se bashkia I është përgjigjur pozitivisht kërkesës së aktivistëve, duke premtuar se do të ketë një zonë në buxhet që do të shërbejë për zgjidhjen e problematikës, por pasaktësuar as vlerën nda zonën. Ne kemi drejtuar një kërkesë tek bashkia Durrës për të çuar vëmendjen e tyre drejt kësaj problematike dhe ata janë shprehur se do të ketë një buxhet e cila do t'i dedikohet çështjes. Mirë po, se sa do të jetë ky buxhet, se kur do të fillojë të investohet apo se cilat zona të gjithë këtij kanali do të kap, kjo është akoma e paditur për ne. Projekti qytetarët e Durrësit, aktorë dhe faktorë në vendimarrjen lokale, ka si qëllim kryesor që të adresojë tek pushteti vendor përmes aktivizimit qytetar problemin e derdhjes së ujërave të ndotur në kanalet e hapura në zonën e ish Kënetës, Shkozetit dhe Porto-Romanos, duke shënuar edhe ndjekjen e çështjes në rrugë ligjore.